escuchen Ron Q. Kech Menajim. Nekto pasoja fatale. Në qovë se i kthehemi, në vitin 2020, statistika tregoj se Shqipëria kishte 6300 të vdekur më shumë se sa mesatarja e vdekjeve nga viti 2011 në vitin 2019. Me këtë numër vdekjesh, Shqipëria renditej e para në bot pas Meksikës dhe Perus, për të cilat kanë zona në lartësi të mëdha dhe rrallësi oksigjeni. Shqipëria për vdekshmëritet, për vdekshmërin e tepërt, te i kalon me dy herë Kosovën, te i kalon me 2.8 herë Serbinë, te i kalon me 6 herë, 6 dhe në 7 herë Greqinë. Ndërkohë, zoti Berisha... Cila situata sot? Po. Cila situata sot, Arnold? Po. Sot situata është shumë dramatike se këto shifra që po japë. Po pse? Çfarë kemi sot? Në 2 muaj, si pas statistikës zyrtare të manipuluar të gjahilit të Surrenit, në muajt janar dhe shkurt, ne kemi 600 vdekje. Pra në 2 muaj, ne kemi 50% të gjitha vdekjeve që ata kanë informuar për vitin 2020, të cilat në fund të dhjetorit njoftuan se ishin 1181 vdekje. Në fakt, të shumëzuara për 5.2, ato dolen 6300 vdekje. Dhe në qoftë se këto 600 vdekje i shumëzojnë për 5.2, këto dalin së paku 3000 vdekje në 2 muaj në këtë vend. Çka do të thotë? Këtë vit, me këtë ritëm, Shqipëria do ketë qartësisht mbi 12 e loshta dhe shumë më tepër vdekje. Kjo, cila është arsyeja? Po, pra, sepse, arsyeja, doktor, ju shpesh herë keni hedhur akuza, nëse mundem, shpesh herë, po, keni hedhur akuza ndaj qeverisë për mos transparencë të situatës. Përse mendoni se qeveria e fsheh situatën aktuale të Covidit në vend? Për çfarë arsyeja apo qëllimi? Apo për të treguar, dy, pra... Po, dy janë shkaqet kryesore. Po. E para sepse gjahili i Surrenit, dhe pse i them gjahili, të më fali në qytetarët, nuk do e cilësoja në këtë mënyrë, por një ignorant që nuk ka, nuk njef alfen dhe omegen e epidemiologjisë dhe të pandemisë, merë vetë çdo vendim, nuk respekton asnjë mendim, dhe çdo vendim që merë, e merë në funksion të karrigës së ti. Vim të pyetja juaj. Sigurisht, se njeriu që i bajti fjalime dhe u tha se ne jemi më mirë se gjermanët, se italianët, se turqit, se amerikanët, se britanikët, jemi më të mirë se gjithë të tjerë, dhe kur delta shti, më keq se çdo tjetër, këtë nuk mund ta pranoj. Këtë do ta fshehaj. Ai ka me borxh dhe mbi kufoma të kaloj, por të vërtetën mos ta thot.